Miqtë e mi, përshëndetje, ju përshëndes të gjithëve këtu nga Tirana. Sot kemi një eveniment sportiv shumë të rëndësishëm për ekipin ton kombëtar, për kombëtaren ton. Dhe kjo sonte është ndeshja më vendimtare ku ekipi ynë me patjetër duhet të marrë një fitore kundër Letonisë. Do jemi bashkë në këtë live stream ku do të shfaqim në kohë reale drejt për drejt atmosferën para ndeshjes dhe përcjellim këto pamje siç kemi bërë edhe në videot e mëparshme këtu në kanal. Shpresoj që të shihemi mirë audio, video, të kemi sinjal sa më të mirë dhe të vazhdojmë këtë live stream sonte ku do t'ju pasqyrojmë në çdo moment, çdo sekond, çdo minutë të kësaj atmosfere para ndeshjes në rrugët e Tiranës, në rrugët e kryeqytetit. Shpresoj që të kemi një transmetim të mbarë dhe na favorizoj edhe sinjali i internetit. Do t'jetë një live stream maraton, ky siç kemi bërë edhe në live streamet e kaluara, ku kemi shfaqur hap pas hapi atmosferën e ekipit ton kombëtar në ndeshjet e tij vendimtare, siç është edhe kjo e mbrëmjes së sotme kundër Letonisë. Sa për informacion për ata që nuk e dinë, kombëtari e nuk ka fituar asnjëherë me Letoninë dhe është në një farë mënyre mace zezë për ekipin ton. Megjithatë, të paktën statistikat që janë qarkullojnë në rrjetet sociale, në platformat online, flasin që probabiliteti është që ekipi ynë sonte të triumfojë. Dhe me aq sa kam vënë re, me aq sa kam lexuar, flitet pra që përqindja është shumë e lartë. Pra mendohet që rreth 68% flitet pra që ekipi ynë do të fitojë, ndërsa 22% mendohet që do të kemi një barazim dhe 9.7% të këtyre parashikimeve mendohet që do të kemi një fitore të Letonisë. Pra imagjinoni se çfarë raporti i lartë është për Shqipërinë sonte në këtë ndeshje kaq të rëndësishme. Shpresoj shumë që të kemi fat dhe të triumfojmë, sepse vërtet kjo ndeshje na duhet shumë për të vazhduar më tej pastaj për të kualifikuar në botëror. Dhe është shumë e rëndësishme që të kemi jo vetëm një fitore, por të kemi edhe një fitore bindse kundër Letonisë. Letoni, Lituani, u pa puna tani. Nuk do të merremi dot me këtë gjë. Inshallah të kualifikohemi tek part 2-shi. Shpresoj. Gjithsesi është shumë e rëndësishme që të kemi një rezultat bindës, sepse edhe golaverazhi do të na ndihmonte shumë. Duke qenë se Serbia ka një ndeshje me Shqipërinë brenda në Serbi dhe arriti të fitonte ndeshjen e fundit, ajo është 2 pikë mos gaboj para ekipit ton dhe kjo na disfavorizon disi në rënditje në grup, por besoj se do të kemi një rezultat bindës dhe kjo
është arsye që ne do të kemi jo vetëm një fitore, por të kemi një golërash të lartë. Do të kemi disa gola. Vazhdojmë ecim drejt qendrës. Aktualisht kjo rrugë këtu është një rrugë e cila të dërgon tek sheshi Skënderbej, siç është bulevardi Zogu i parë. Dje fitoi Kosova, sot fiton Shqipnia. Të shohim se çfarë do të ndodhë. Do të duhet të korrigjoj pak atë pjesën e gabimit ku është bërë një gabim tek kovri Letoni-Lituani. Është shumë e ngjashme, mendoj se është një gabim i pranueshëm ky. Kjo është edhe një nga ndërtesat e larta në Tiranë. Siç është kjo pull këtu fiks pas hotel Tiranës Interkontinentali. Ndërkohë do të vazhdojmë deri tek sheshi dhe më pas do duhet të rregullojmë pak atë pjesën e coverit sepse ka një gabim në tekst. Okej, atëherë kalojmë në anën tjetër. Shpresoj që të kemi një rezultat mirë. Tu duhet pak nxitim sepse në të njëjtën moment që hapet semafori për kalimtarët, hapet edhe semafori për automjetët. Mirë, pra atëherë po largohem jo më shumë se 20 sekondë. Okej, jemi rilidhur. Tani vazhdojmë drejt bulevardit. Fillimisht në qendër, tek sheshi Skënderbej, pastaj drejt bulevardit. Shohim se si duket atmosfera aty, sepse edhe unë bashkë me ju do të shoh tani direkt, sepse sapo kam arritur dhe kam përgatitur live streamin. Ndaj bashkë do të shohim në kohë reale se si duket atmosfera këtu në Tiranë, në kryeqytet. Fillimisht tek sheshi Skënderbej dhe më pas drejt zonës e bulevardit, ku më së shumti aty fokusohen edhe është përqendrimi i tifozërisë kuqëzi. Shpresoj që të keni mbështetjen tuaj dhe të klikoni botonin like, na mbështesni duke suportuar, duke ndihmuar live streamin dhe në këtë mënyrë na keni ndihmuar duke e bërë live streamin më atraktiv dhe YouTube do të sugjeroj edhe tek ndjekës të tjerë, edhe grupet e turistëve të cilët vinë në Tiranë dhe eksplorojnë kryeqytetin, Tiranën. Kjo pjesë këtu është pjesërisht e mbyllur. Besi se drejt e kemi të hapur në rrugën drejt bulevardit. A ka tifoza, po shkojmë drejt tifozërisë, shohim se si është situata. Këto janë pamjet e sheshit Skënderbej, ku këtu është ka disa ditë që zhvillohen koncerte me muzikë live,
një video të tillë do ta shfaqim nesër, është programuar për ditën e nesër një video të kësaj atmosfere këtu tek sheshi, por edhe në rrugë tjera të Tiranës. Më thoni një mendim përshtypje apo opinion se si e parashikoni ju rezultatin sonte kundër Letonisë. Nuk di se çfarë do të bëhet këtu, por shoh që këtu në shesh është kthyer një sheshi pra në një vend ku me sa duket po vendosen struktura, ndoshta ndonjë shfaqje, ndonjë koncert. Mos gaboj, është ai koncerti i Europe apo jo? Po e kam gabim. Final Countdown. Përshëndetje nga Boston, Genti të përshëndes edhe unë. Si është koha aty në Boston, sepse këtu është verë. Imagjinoni temperatura në Tiranë 29. Shikoni çfarë temperature. 29 gradë. Para pak ditësh në udesh që të vishemi pak më trash, por i hoqëm përsëri ato veshje. Shikoj rrezet e bukura të diellit. Dal nga dal po vjen edhe perëndimi i diellit. Freskët. Këtu është ngrohtë fare. Shikoni çfarë dielli. Rrezet e bukura të perëndimit të diellit këtu në Tiranë. Arritëm pak a shumë në mes të sheshit Skënderbej. Vërtet është një pamje shumë e bukur këtu në shesh, ku njerëzit krejt në paqe, në qetësi, shëtisin dhe eksplorojnë Tiranën, disa tjerë shkojnë nëpër punët e tyre, disa tjerë janë si ne që presin të fillojë super sfida mes Shqipërisë dhe Letonisë. Nëse doni të jeni pjesë e komenteve, duhet të jeni me parë subscribe, pra ndiqini kanalin, duhet klikuar në botonin subscribe dhe me pas jeni pjesë e chatit. Nëse nuk jeni ndjekës, pra nuk jeni subscribe, nuk mund të komentoni këtu në chat. Kështu që bëni pjesë e chatit duke klikuar me parë tek botoni subscribe. Edhe ndërtesat e reja që po vazhdojnë edhe po ndërtohen, disa prej tyre pothuajse janë në përfundim. Mirë pra miqtë e mi, atëherë kjo është Tirana në kohë reale, drejt për drejt nëpërmjet transmetimit ton këtu në YouTube, ku sonte do të kemi një super sfidë mes Shqipërisë dhe Letonisë. Aktualisht jam tek sheshi Skënderbej në qendër Tiranës dhe dal nga dal do të spostohem drejt bulevardit, ku do të përcjell pamjet të drejtpërdrejta të atmosferës parandesjes, ku Shqipëria sonte nuk ka asnjë opsion tjetër përveç fitores, pra ose do të fitojë dhe do të ndërrojë, do të vazhdojë, ose do të humbë dhe ndërpritet ëndra e Kupës së Botës për kualifikimin pra. Të shohim se çfarë do të ndodhë, unë shpresoj shumë që të kem edhe mbështetjen tuaj gjatë këtij live streami, ku ju më pres këtu tek chatit me shkruani përshtypje, mendime ose opinione, ose të bashkoheni me ne këtu në komunitetin tonë në YouTube nëpërmjet kanalit tonë duke klikuar në botonin subscribe. Në këtë mënyrë ju jeni edhe pjesë e chatit, pjesë e komenteve. Pra, këtu mund të komentojnë vetëm ata që janë subscribe. Kështu që nuk keni çfarë prisni më, klikoni botonin subscribe dhe mund të komentoni këtu në chat.
Shpresoj që të kemë sa më shumë komentues këtu, sepse dua të kuptoj se ku është pritshmëria e atyre që po na ndjekin këtu, se çfarë parashikimi kanë për rezultatin. Përshëndetje Dardania. Duhet krejt në qetësi Tirana, krejt e paqt, krejt bukur. Mendoj që të shkojmë drejt bulevardit, ku paka shumë është pozicionuar edhe pjesa e tifozërisë. Ky është edhe monumenti i heroit kombëtar, nuk mund të largohem pa ju shfaqur këtë pamje kaq të bukur këtu tek sheshi Skënderbej. Më shkruani këtu nga po na ndiqni live. Më vjen mirë që kemi edhe shikues që na ndjekin nga larg, siç ishte edhe Genti nga Boston, që shkruan këtu në chat. Siç po shihni edhe vetë, tifozëria po shkon drejt bulevardit. Aty është edhe piknisja ku më pas do të grumbullohen gjithë tifozët dhe do t'i drejtohen Air Albania Stadium ose stadiumit ton kombëtar. Kjo është një pamje e bukur ku shohim monumentin e heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu dhe flamurin Kuqëzi. Nuk ka jo polak, po nuk ka as PPP që se doja të thoja edhe fjalën tjetër që të përdhos këtë monument kaq bukur. Është një nga objektet më të bukura që ka kombi ynë, heroin kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Të gjithë vizitorët që vinë, ndalesën e tyre të parë kanë tek ky monument, tek kjo përmendore kaq e bukur që është këtu në krye të sheshit Skënderbej. Shkojmë dhe eksplorojmë bulevardin, aty ku besoj se është fokusuar dhe pozicionuar tifozëria. Deri ditën e djeshme ishin 16.000 biletat shitura, si ndryshe nga herët e tjera. Pra jo të gjitha biletat ishin shitur dhe realisht u habita pak, sepse gjithmonë ka patur probleme me pjesën e biletave ku tifozëria është ankuar për mungesë, por sot me sa duket ka bileta dhe mbasi gjithkush që ka dashur të shkojë në stadium, besoj se ka patur mundësinë për të blerë një bilet. Për çmimet nuk e di, se nuk e kam iden fare se sa janë shitur, si janë shitur. Mbasi në faqen e Federatës Shqiptare të Futbollit mund t'i keni këto informacione, por ndoshta në tregdëzi në minutët e fundit normalisht çmimi ndryshon. Por shpresoj që mos të abuzohet me çmimi siç ndodh rëndomt kur ka ndeshje të rëndësishme siç është edhe kjo e sotmja mes Shqipërisë dhe Letonisë. Armando nga Suedia, AI, të përshëndes Armando, na duhet vetëm të mbështesin sa më shumë kombëtar edhe me dobësitë që ka. Po pra, sepse mendohet që kanë disa probleme edhe ekipi i tyre, kështu që shpresoj që kjo ta favorizojë ekipin ton kombëtar. Kjo video nuk është se do të jetë shumë e shkurtër, do të kemi një transmetim maraton nga Tirana, ku epiqendra e këtij transmetimi normalisht do të jetë tifozëria, grupimet e tifozëve, emocionet para ndeshjes, por normalisht kemi edhe pamjet të kryeqytetit, pamjet të Tiranës nëpërmjet këtij transmetimi të drejtpërdrejt. Kjo është zona ministrive. Problemi kryesor këtu në Tiranë janë këto skuter që vërtet janë një rrezik shumë i madh për njerëzit, për qytetarët, sepse siç edhe vini re janë kjo mosha 13, 14, 15 vjeçare, mbas edhe 17, 18 që i përdorin skuterat me shpejtësi shumë të lartë në rrugët e Tiranës.
në edicione informative, në postime në rrjetet sociale kemi vënë re edhe lajme që u përplasin këto fëmijë, u përplasin këto të rinj me skuter. Pra, është një problematik shumë e madhe kjo në rrugët e Tiranës. Shikojeni vetë, shikojeni çfarë lëvizjes, çfarë gjestash bëjnë mes njerëzve. Keni parasysh vetë se çfarë dëmi mund të bëjë një përdorues me skuter. Ai vini re. Është tepër e rrezikshme. E rrezikshme njëherë për atë personin që ke përballë, pastaj edhe për vete. Kam përshtypjen që një rreshkitje nga skuteri nuk shpëton dot pa dëme. A shikoni si kalojnë me skutera. Do të bëj një video të dedikuar për problematikën e skuterave këtu në Tiranë. Shoh që sinjali her pas here jep ndonjë problem, por kjo zonë këtu është pak problematike. Besoj se pak më tutje do të kemi sinjal më të mirë. Ndërkohë po ndryshoj provider dhe po lidhen me një tjetër mundësi. Ande kemi ndryshuar rrjet dhe jemi lidhur me një tjetër kompani celulare. Çaj, kafe, plisa, bluza, flamura. Mos u largoni sepse pak më tutje sinjali është pak më i mirë. Kalojmë pak në shpejtësi këtu, sepse kemi vetëm 8 sekonda kohë për të kaluar në anën tjetër të rrugës. Besoj se diku pak më tutje kemi edhe grupimet e tifozërisë. Besoj se tani u rikthye edhe sinjali, sepse ishte pak problem, pak tek zona që kaluam pak më parë. E shikoj edhe këtu në monitor që më shfaqet për rasere që sinjali shfaqet ndonjë problematik. Por besoj se tani jemi në rregull. Shkojnë drejt stadiumit. Flamura, shalla, kafe dhe bluza. Besoj tani shihemi mirë. Është një zonë ajo aty afër ministrive ku sinjali nuk është shumë i qartë, shumë i mirë. Nuk është shumë i fuqishëm. Kjo është një nga zonat mendoj më të bukura këtu në Tiranë, siç është Parku Rinia. Shikojeni sa pamje e bukur është këtu. Gjelbërim dhe në këtë periudhë vërtet shumë e gjelbërt. Duket shumë bukur. Tani shkojmë afrohemi zonës ku çdo vit tifozëria grumbullohet. Tani besoj se jemi mirë me sinjalin.
mirë tani, sepse e shoh edhe në preview që sinjali është rikthyer dhe e kemi okay. Kjo është një zonë shumë e bukur ku prindërit qëndrojnë dhe fëmijët e tyre. Është shumë e bukur kjo pjesë e parkut. Bukur Tirana nga ky këndvështrim. Institucioni i ri i Bankës së Shqipërisë, në pjesën ballore të ekranit. Tu pra është transferuar edhe institucioni i bankës tek një nga zonat më të bukura të Tiranës, siç është bulevardi. Supportoni live streamin duke klikuar në botonin like. Në këtë mënyrë keni mbështetur transmetimin tonë të drejt për drejt. Besoj se do të kemi një ndeshje triumfuese sonte kundër Letonisë. Në të kundërt, ekipi ynë pastaj nuk ka asnjë lloj shprese dhe nuk ka asnjë lloj mundësie tjetër. Po gjithsesi të shohim se çfarë do të ndodhë për herë të fundit për ju pasur edhe një pamje nga ky kënd këtu, po është një nga pamjet më të bukura këtu në Tiranë. Besoj se shikohet pastër. Për momentin nuk është bllokuar kjo pjesë e bulevardit, sepse është njoftuar që do të bllokohet. Por me sa duket, nuk është bllokuar ende. Tani vazhdojmë drejt dhe i afrohemi zonës më të bukur ku pozicionohet tifozëria. Nuk e di se si do të jetë atmosfera aty, por do ta shohim bashkë. Do ta shohim në kohë reale. Mbase jemi edhe pak herët ose është orari pak i hershëm, por gjithsesi të shohim. Të shohim se çfarë bëhet aty. Vendesh. Faleminderit Oreo. Pak më dhe fjalët e mira janë gjëra pozitive. Shbërti si kaos kjo pjesë. Tani mund të vazhdojmë. Pamjet e drejt për drejta nga Tirana. Kështu duket Tirana. Kemi edhe sfidën e rëndësishme mes Shqipërisë dhe Letonisë. Letoni, Lituani. Është pak e ngatërueshme, është pak e djalë.
Është pak pak kuptimt që nuk shoh shumë njerëz të veshur, mbase sonte do të kemi pak tifoz, si thoni. Jam kurioz për numrin e biletave që janë shitur. Zakonisht kjo pjesë këtu mbushet plot gjithmonë. Është një zonë ku fokusohet tifozëria, por sonte e shkojmë kështu, pra duket që ka një farë zbërthie të zonës. Gjithsesi, të shohim se çfarë do të shfaqet përgjatë rrugës. Do të shkojmë deri tek stadiumi dhe do t'i përcjell pamjet e drejta dhe të shohim nëse ka Hello. Pak njerëz. Më mbrapa. Okej. Mirë, pra, atëherë vazhdojmë. Ndërkohë e përshëndes mikun tim Albo Original, i cili edhe i transmeton video të drejta dhe është një koleg i mirë që ne kemi marrëdhënie të mira dhe shkojmë shumë njëri tjetrin dhe është një kanal që duhet mbështetur. Në përgjithësi ne mundohemi që t'i suportojmë kanalet shqiptare dhe t'i mbështesim apo t'i suportojmë gjithmonë kur ka gjëra pozitive për t'u transmetuar, siç bën edhe miku ynë Albo Original. Ose Albi. Shkoj një herë afrohemi drejt stadiumit dhe të shohim atmosferën, megjithëse siç thash edhe pak më parë jemi pak herët, ndoshta inshallah fitore, të shohim. Të shohim se çfarë do të ndodh, por mendoj se nuk ka kuptim që mos të fitojmë sonte, Është e pakuptimt. Nuk ka asnjë logjik, asnjë kalkulim që ne të humbim. Për çfarë arsye? Kush është arsyeja që ne duhet të humbim ose duhet mos fitojmë sonte? Mundësitë janë të gjitha. Në të kundërt pastaj do të qëndrojmë të ujemi, do të rrim në shtëpi. Sepse fitoria është minimumi i mundshëm që ekipi ynë mund të bëjë sonte. Edhe me fitoren përsëri do të duhet të presim ndeshjen me Anglinë, sepse nëse Anglia në poshtë Serbinë, pra i bie që të kemi shpresa për kualifikime. Pra është disi e ngadharruar gjëja, janë disa kalkulime që i bëjnë këto ekspertët që merren me fushën e futbollit, por gjithsesi këto janë gjëra të matematikës që ekipi ynë do duhet i ketë parasysh me ndeshjen me Letoninë. Kështu pra duket edhe pjesa e bulevardit, tërësia e bulevardit. E shoh lëvizjen e mjeteve normale, mbase edhe njerëzit e din, sepse janë njoftuar që bulevardi do të bllokohet, do të ketë ngarkesë, do të ketë një bllokim të tij mbase për pak minuta. Por ende e shoh bulevardin që është i hapur dhe gjithkush mund të kalojë në bulevard. Të përshëndes miku im. Atëherë shkojmë afrohemi drejt arenës kombëtare, ku do doja t'ju shfaqja pamjet e atmosferës se si duket atmosfera në Air Albania Stadium ose arena kombëtare. Air Albania
Yes, this match is very important for Albania tonight. I hope. Shpresoj shumë që të fitojë ekipi ynë dhe të kemi një rezultat pozitiv minimalisht dhe një rezultat sa më bindës ku ekipi ynë të triumfojë dhe të kemi sa më shumë gola apo gola averazh në këtë ndeshje. Duhet presim shumë pak sekonda sa po të kalojmë në anën tjetër të rrugës. Vasili thot Albert, përshëndes nga Greqia, mendon se do të fitojmë sonte, po nuk ka, e thash edhe pak më parë, nuk ka arsye për të mos fituar. Nëse nuk fitojmë, dihet ajo pastaj se si shkon ëndra që ekipi ynë të ketë një mundësi që të shkojë në botërore. Pra, nëse ne arrim të fitojmë, përsëri nuk jemi të sigurt sepse do duhet presim ndeshjen Angli-Serbi. Ku shpresoj që anglezët të mundin Serbin dhe pastaj ekipi ynë i bie që të ketë një mundësi për kualifikim. Sepse aktualisht Serbia është 2 pikë para nesh. Janë pikë që janë shumë problem për ekipin tonë. Kjo pra ishte ajo pjesa që ekipi ynë duhet fitonte me Serbinë që kur ishte ekipi serb këtu në Tiranë, pak muaj më parë. Do të ishim më të qetë dhe do të ishim disi më të sigurt. Të paktën do të ishim barabartë me pikët tani. Ose do të kishim një pikë diferencë. Ndërsa tani serbët kanë 2 pikë. Janë 2 pikë para nesh. Në grup. Kam përshtypjen që tifozëria do të vijë dhe do të afrohet, besoj pas 30 minutash. Kjo është pamja këtu tek bulevardi dhe dal nga dal tani do të shkojmë drejt Air Albania Stadium. Si shpeshin dhe vetë, tifozë bëjt drejtohen stadiumit. Ajo që është me çuditshme është që ekipi ynë nuk ka fituar asnjëherë me Letoninë. Kjo është pika ku është pak skeptik pjesa e rezultatit. Por besoj se do të thyet ky akull sonte me ndeshjen që do të kemi. Pra, o sot o kurrë, kjo është motoja edhe për këtë ndeshje. Biletat janë shitur gjitha, si pas asaj që po lexoj këtu në web. Pra, janë shitur të gjitha biletat.
Shpresoj që 2026 jetë një vit ku ta shohim kombëtaren tonë triumfuese dhe ta kemi në botëror të paktën. Për ata që nuk e din, do të zhvillohet në SBA, Meksik dhe Kanada dhe kjo sfidë pra është shumë e rëndësishme. Është e rëndësishme për rrugtimin në grup, në të kundërt i bie që të qëndrojmë dhe mos kemi asnjë lloj mundësie për vazhdimsi. Në grup është Anglia me 12 pike para, sepse fitoi edhe ndeshjen e fundit me Andorrën 2-0 dhe u ngjit pra në kuadrën e 12 pikëve. Tapos Euro din ba di Komani? Or pabalik sila? Pak sekonda sa vështë kalojnë edhe në anën tjetër të rrugës. Sa po lexoj këtu në web, tifozët kuqezi dhe grupimi Ultras kanë bojkotuar prezencën e tyre sonte këtu në Tiranë. Prandaj ishte edhe bosh ajo pjesë ku ata grumbullohen aty tek dy kullat binjake. Sepse me sa duket është një formë proteste për arsye të mos pajisjes me bileta. Ka disa kohë ky lloj dueli, po them unë tani, ose ky lloj gjëje, ky lloj lufte mes këtyre gjërave. Kështu që mos futëm te ramba aty. Si që thash pra, është një sfidë ku ekipi ynë nuk ka asnjë lloj mundësie tjetër përveç fitores. Ajo që po më çudit është pjesa ku tifozëria, kuqezi dhe grupimi Ultras i kombëtarës pas kanë bojkotuar sonte prezencën e tyre këtu në Air Albania Stadium. Prandaj nuk ka dhe shumë zhurmë, nuk ka tupana ose gjëra të tilla. Kjo pra është edhe një nga arsyet dhe ajo që është me problem është që tifozët kuqezi pas kanë bërë thirrje që mos shkojë askush në stadium. Por biletat ndërkohë janë shitur të gjitha. Pra ka ndodhur që Federata Shqiptare e Futbollit i ka shitur të gjitha biletat dhe nuk ka bërë shpërndarjen e pjesës së bileterisë për tifozët kuqezi ose për ultrasit. Pra kjo është pjesa ku bëhet kontrolli fizik, hyrja e tifozërisë në stadium. Kjo është ana perindimore, po them unë, ose jug perindimore e stadiumit, e hyrjes në stadium. Këtu përbri Pallatit të Kongreseve dhe këtu është kontrolli i parë fizik, siç ndodh gjithmonë kur ka evente të tilla sportive dhe në këtë rast edhe sonte pra mungesa e grupimit të ultrasve ka bërë që mos ketë shumë zhurmë apo shumë i hon në rrugët e Tiranës, siç ndodh gjithmonë. Duket shumë qetësie. Një deklaratë e fortë kjo, ku e gjithë po më vjen me qesh tani sepse po lexoj një deklaratë ku e gjithë letërnia vlen më pak se Armando Broja. Oh, shumë e fortë kjo.
është një deklaratë shumë e bukur kjo. Pra shifra që ka Armando Broja si lojtar që është 9.15 milion euro. Pra pjesa e grumbulluar e vlerës së lojtarëve që janë të Letonisë është 12 milion euro në treg. 12 milion euro Armando Broja apo Aslani që vlen 13 milion euro në reditjen e UEFA-s. Ja ku i shohim edhe pamjet këtu tek arena kombëtare dhe po afrohemi dal nga dal, ku do t'ju përcjell pamjet e drejt për drejta siç kemi bërë gjithmonë. Kështu që suportoni transmetimin e drejt për drejt, klikoni butonin like, klikoni butonin subscribe në mënyrë që të keni mundësi të bëni komente këtu në chat. Një koment që po e lexoj tani kur thotë Lady T, unë kam frikë Silvinën se kur tha që nuk jemi Spanja se çfarë han shqiptarët krimba që mos jenë me të fortë në fushë. Silvina kur thotë kështu të jep me kuptuar se shet ndeshjet. Po jo, nuk ka lidhje kjo. Nuk ka lidhje kjo. Këtu tani do të vazhdoj pa koment dhe thjesht dëgjojmë zhurmat origjinale të ambientit.
bëm një xhiro përreth stadiumit dhe shohim se çfarë po ndodh aty. Cheers live. Faleminderit. You are from? Norvegji. Ah, rri në Norvegji. Je shqiptar i Kosovës. Shqiptar i Kosovës. Shqiptar i Dardanis, më saktë. Po, doja të bëja dy pyetje të vogla fare. Thjesht do të lës pak mikrofonin një sekond. Vjen shpesh këtu në Shqipëri apo Ja, parin herë që tash. ja një sekond lutem. Po kush po e sheh aty direkt? Mama po qysh direkt. Babaj. Po. Mirë, pra, atëherë po e përshëndesim bashk. Përshëndesim me gjithë. Si e kemi? Adrian. Adrian. Po, unë kam marrë verë. Ju përshëndesim gjithëve, kudo qofshi dhe shpresoj që Adriani Po, ju inshallah. përshëndesim gjithëve. Ju përshëndesim. Përshëndesim. Sa herë vjen këtu në Shqipëri? Vjen shpesh, vjen Shqipëri që tash parin herë si marr. Po në Kosovë gati 7 vjet. flasë, ikën vjen shpesh apo qëndron shumë kohë atje? Ja po në qendra. Qëndron. Flas për një vit. Vjen çdo vit në Kosovë apo në Shqipëri? Çdo vers. Çdo Në Kosovë. Po këtu në Shqipëri parin herë që tash. shumë bukur. Çfarë nuk pëlqen këtu në Shqipëri kur vjen? Ja, krejt. Cila është gjëja që nuk pëlqen? Një gjë. Ja. A më thuj ko trafiku thuj? Trafiku po, Okej. trafiku po, vesh krejt po më Mirë. pëlqen. Ju përshëndet edhe këto janë shqiptar. Për Norvegjie. Për Norvegji. Po, për Norvegji. Këto kom mam. Ju përshëndes. Kaloshi bukur dhe shpresoj që të fitoj sonte kombëtarja, sepse këto ndeshjet e fundit nuk na ka dhënë shumë rezultate të mira. Këtë herë mendoj se faleminderit. Ju përshëndes. Faleminderit. Okej. Nuk e dini se arritëm të dëgjonim mirë sepse kisha fikur dhe mikrofonin për arsye sepse isha duke u përcjellë pamjet tek ajo zona e tupanave dhe e kisha të stakuar mikrofonin. Shpresoj shumë. Fitore! Fitore. Prej nga ju kemi? Ja për Belgjikës, këta për Anglijës, këta këtu ka që për Fantastike. Ku rrini? Tu? Tiranë. Në Tiranë. Shpresoj që të fitojmë sonde, sepse Na duhet të zbon. sonde Po. s'kam. Ju përshëndes. Mirë pra. Atëherë vazhdojmë edhe eksplorojmë një pjesë të stadiumit. Mbrëm Kosova sa e mirë ishte me Suedin. Dëgjuam, thot. Shumë mirë. Sepse si që thash, pra, ishte një moment që unë stakova dhe pjesën e mikrofonit. Sepse kur je afër tupanave, ajo zhurma e tupanave e bën pak të gërricur audion dhe mu desh që të fikja mikrofonin për arsye. Tentova që ta vija pak sikletat dhe djaloshin me pyetjen time se çfarë nuk të pëlqen këtu në Tiranë, por thjesht ishte një pyetje që doja t'ja merrin në mënyrë spontane një përgjigje, por ai në asnjë moment nuk tha asnjë fjalë negative. Pastaj unë për ta rregulluar pak pjesën e pyetjes, i thash thuaj kot që nuk pëlqen pjesa e trafikut. Pra, i pëlqen çdo gjë këtu në Shqipëri. Shikoni sa të bukura këto. Edhe kjo kapele është shumë e bukur, shumë e bukur. Edhe plisi, plisat. Ndërkohë që tifozëria tani po i drejtohet hyrjes në stadium. Besoj se shkallët në stadiumit dal nga dal do të mbushen. Pak më parë lexova në web që biletat ishin shitur të gjitha. Nuk e di tani.
i thuaj Silvinjes ose fitore ose të ikë nga Shqipëria. Nëse nuk fiton, do të bëhet një protest pastaj nëse nuk ikën, sepse nuk kam kuptime, nuk kam asnjë lloj kuptimi dhe asnjë lloj logjike që Silvinjo të vazhdojë. Kam përshtypjen që sonte do të jetë mbrëmja e shqiptarëve. Do ta presë edhe ndeshjen, do të presë kur të mbarojë ndeshja, do të presim festën e fitores në rrugët e Tiranës dhe besoj se do të jetë një festë shumë e bukur në rrugët e Tiranës. Dal nga dal po vjen dhe mbrëmja, shikoni pjesën e qiellit që po fillon dhe po ikën ajo pjesa e dritës. Mbrëmja dhe fitore. Janë dhe gazetarët, kolegët tanë. E si njëni është një djalosh që shihet shpesh në TikTok, pavarësisht se nuk kam kontakte, por e njoh nëpërmjet rrjeteve sociale. Është shumë bukur kur ke atmosferë të mirë. Dhe besoj se ajo pjesa e errët që kaluam me Serbinë ku nuk arritëm të triumfonim dhe ajo penalti që na penalizoi sepse nëse të kishim patur mundësinë që të shënonim, besoj se do ta kishim kualifikimin pothuajse të sigurt. Por fitoria me Serbinë nuk erdhi, kështu që u desh që të sorollatemi dhe të vim tani të pasigurt drejt kualifikimit. Por sonte kam përshtypjen që do të jetë ndeshja jonë ku ne do të arrijmë të fitojmë dhe të thyejmë akullin ku barrierat drejt kualifikimit të thyhen me ndeshjen kundër Letonisë. Nuk di nëse shihem mirë, sepse nuk më funksionon edhe mirë sinjali këtu në këtë zonë. Jemi okej, në rregull. Kam përshtypjen që jo të gjitha biletat janë shitur, shoh pak tifozëri këtu. Ose mund tjetë ajo mungesa e tifozërisë, grupimit tifozat kuqezi dhe siç është edhe grupimi plisat që vi gjithmonë kur ka evenimente të tilla, por sonte ata e kanë bojkotuar. Faleminderit Shqipëria vërtet. Janë disa komente që po i lexoj tani dhe nuk kam patur mundësinë që t'i shoh gjatë transmetimit. Vazhdojmë edhe e eksplorojmë këtë pjesë të stadiumit, por mendoj që të kalojmë tek pjesa ballore, sepse po shoh këtu që nuk kemi shumë lëvizje dhe besoj se është më mirë nëse kalojmë tek pjesa ballore e stadiumit. Dhe vazhdojmë, shkojmë tek pjesa ku kemi shkuar edhe herë tjera dhe kemi pasur pamjet. Mendoj se është këndi më i bukur për të qëndruar aty. Si nuk po më vjen një koment këtu, sa e parashikoni rezultatin, si e parashikoni rezultatin? Cili është mendimi juaj, Më thoni këtu tek chati, çfarë rezultati parashikoni sonte Shqipëri Letoni. Kush mendoni ju se do të jetë rezultati final? Pavarësisht çdo lloj gjëje, thot Andrea, ata duhet të jenë të pranishëm për kombëtaren. E di si është puna, Andrea, gjithmonë
është përfolur ose është thënë që grupimet shpeshherë janë vërtet të mira për motivuar turma dhe njerëzve, për motivuar tifozërinë apo futbollistët, por është kjo pjesa e penalizimeve pastaj nga UEFA që to lloj grupimesh, megjithëse njihen si grupime që në brendësitë e stadiumit mbase disa prej tyre edhe kanë shkelur rregulla duke hedhur çakmak apo duke hedhur gjëra të tjera apo në korr kanë bërë thirrje që kanë dëmtuar në një farë mënyre pjesën e menaxhimit nga ata që merren me pjesën e menaxhimit të stadiumit dhe kanë sjell pra një farë kaosi po them unë, ka bërë që drejtuesit e kombëtares, pra, siç mund të jetë Federata Shqiptare e Futbollit apo të tjerë vendimmarrës kanë bërë këtë lloj lëvizje ku nuk i kanë dhënë bileta, dhe në këtë mënyrë ata me të drejtë kanë bojkotuar për ardhjen e tyre këtu në stadium. Kjo mund të jetë një formë për ta bërë që të jetë më e qetë pjesa e brendshme e stadiumit dhe të mos kemi penalitete pastaj nga UEFA me gjoba apo gjëra të tjera. Kjo mendoj se është arsyeja, nuk ka arsye tjetër. Unë kështu mendoj për vete. Andrea thot, parashikoj që rezultati do të jetë 3-1 për ekipin ton. Ndërsa Geri, përshëndetje. Si jeni? Si kaloni? Video në televizor. Nga keni ardhur? Izraeli, por nuk ka bilet. Ja ti përshëndesim. Ja ku në afrua dhe një mik yni nga Prizreni që ka ardhur sot vetëm për ndeshjen, ë? Si e parashikon ti për shkak ndeshjen? Çfarë? Do fitojmë 3-0. 3-0? Je i bindur, ë? Për fitore. Vjen gjithmonë edhe i ndjek ndeshjet e kombëtares apo kur ti jepet mundësia? Po për shembull ndeshje me Serbinë. Ajo pjesa e penaltisë, nëse do të ishte gol, sonte do të ishte shumë qetë. Por kam përshtypjen që sonte ne do të fitojmë, do të jetë një fitore me disa gola, që edhe unë aty jam 3-0 ose 3-1, parashikimi im të paktën. Dhe besoj se Anglia pastaj do të na bëjë atë hedhjen e trampolinës ku do të na favorizojë në grup. Sepse do të fitojë dhe Anglia që ne të kualifikohemi pastaj. Një bindur se Shqipëria do të kualifikojë. Dakor, pra, po na duhet dhe fitore e Anglisë pastaj, më kupton? Sepse Serbia është 2 pikë para nesh. Dhe besoj se ky kalkulim mendoj se do të funksionojë. Të përshëndes shumë dhe faleminderit. Të përshëndes. Mirë. Ishte edhe me një shqiptar të Dardanis që erdhi u afrua. Mi vjen mirë që kemi njerëz dhe afrohen drejt live streamit. Ndërkohë që tifozët tani po shkojnë dhe po drejtohen drejt stadiumit.
Dhe direkt nga Tirana, ku po ju përcjellim në këto reale atmosferën parandeshjes këtu mes Shqipërisë dhe Ledonisë. Jemi futur edhe për pak sekonda në formatin vertikal. Tek linku tjetër dhe po shohim kamerën e drejta këtu nga Tirana. Ndërkohë transferohemi tek pjesa ballore e stadiumit. Kush dëshiron mund të na shohë në të dyja mënyrat. Ata i sugjeroj ata që na shohin nëpërmjet një televizori smart të ndjekin formulën duke na parë nëpërmjet formatit horizontal dhe nëse po na ndiqin nëpërmjet një smartphone, një telefonit na ndjekin në formatin vertikal. Na shkruani këtu se si e parashikoni rezultatin. Shpresoj që të keni rezultat pozitiv, por gjithçka mbetet për të parë në vazhdimsi.
këtu nga Tirana. Alle farskapet så faller du skepsen. Farskapet så faller du skepsen. Alle farskapet så faller du skepsen. Biletat për kase. Kaloni tek formati horizontal këtu në kanal, sepse po e mbyllur te linjë transmetimi, okay? Po jedh një sy këtyre komenteve. Dikush thotë rezultati del 2-0 për Shqipërinë, dikush tjetër Aulon Cenej thotë 2-1. Dikush tjetër thotë ai është shqiptar, përderisa flasim shqip. Nëse ke marrë bilet, se s'futesh në stadium. Po nuk e kam. Që t'jeni pjesë e komenteve, klikoni butonin subscribe. Edhe me pas mund të komentoni, kështu që klikoni butonin subscribe dhe jeni pjesë e chatit. Përcjellin pamjet e drejta këtu nga Tirana. Përshëndetje thuj tifozëve se ndeshja del 3-0. Ashtu shpresoj dhe unë.
Që është rezultat pozitiv, kjo nuk diskutohet. Por se sa do dalim pastaj, kjo mbetet për të parë. Dikush Auroni Çela i thot pa mas ndeshja është shitur. Por inshallah fitojmë. Po ku diti që është shitur ndeshja? Nuk mund të sjellësh një parashikim që nuk e di. Dorian, gjoka ndeshjen e ke në platformën digital ose Klan? Klikoni butonin like në mënyrë që të suportoni transmetimin e drejt për drejt. Shikoni sa shumë tifoz po i drejtohen stadiumit, mendova se kishte pak, por po shoh që ka shumë tifoz që tashmë mbushën pjesën e stadiumit dhe po i drejtohen brendësisë ku kanë marrë edhe biletat. Gjatë ditës për shifrat apo shumat e biletave me pyeti dikush këtu në chat, por nuk është se kam shumë informacion. Por deri dje kishte 16.000 ulse të shitura. Ndërsa sot u njoftua që ishin shitur të gjitha biletat. Pra i bie që 22.000 vende, 22.000 bileta janë shitur këtu tek arena kombëtare. Tani paka shumë bën natë, pra i bie që rreth 1 orë do të nis edhe sfida. Për 1 orë. A do fitojmë apo jo? Do fitojmë. Sa? 2. Shohim. Ku janë tifozët Kuqezi? Kjo është lajmi që nuk do doja ta jepja kurrë, ata e kanë bojkotuar, këtë prezencën e tyre te kjo sfidë. Tifozat Kuqezi, plisat dhe ajo pjesë e tifozërisë që quhen ultrasit e kombëtares e kanë bojkotuar. Për ata që nuk e din, nuk do t'jenë sonte këtu tifozët Kuqezi. Por gjithsesi kjo nuk ka bërë atë pengesën e madhe që mos shiteshin biletat. 22.000 biletat shitura, 22.000 ulse të shitura me këtë sfidë sonte këtu në Tiranë.
Si thoni, a lëvizim tek një pjesë tjetër e stadiumit, sepse duhet dhe rreth një orë për të futur në brendësi dhe është mirë që të shëtisim dhe të shohim pamjet e drejtpërdrejta këtu tek zona e stadiumit. Ja, ku I shohim turmat e tifozërisë që vinë dhe afrohen duke u futur në stadium, në arena kombëtare. Arena kombëtare e mbushur plot me 22.000 bileta të shitura sot. Kur pash dje ato informacionet që vetëm 16.000 ishin shitur, mendova se nuk do të ishin shitur të gjitha. Super atmosferë, dje Kosova me Suedin, fitore. U bë shumë qefi realisht, ishte një sfidë që I duhej patjetër ekipit Dardan. Pa kuqezi nuk ka lezet, kështu që do bërtasit ta që janë sot kanë hyrë për selfie. Po me sa diun është një konflikt që pjesa e tifozërisë kuqezi, pra grupimi I tifozave kuqezi, bën për arsye se nuk janë rezervuar biletat për këtë grup tifozash, sepse në çdo sfidë këtij grupimi I është rezervuar një sasi biletash falas dhe në këtë rast nuk është bërë diçka e tillë në këtë sfidë. Na keni lodh me këtë Shqipëri. Po si të kemi lodh, a je shqiptar ti? Atëherë po vazhdojmë pa koment.
fitore. Shpresoj që kjo të bëni Dini kush është ky apo jo? Ky është ai sekretariu madh. Rrizet të thora. E hangjo. Albi nuk del sepse ka pas problem, do të shkojë 1 milion apo 1 milion tonë. Okej, jo kur tani më shumë po lu solid shkoj 100.000. Albert milioner do të përshëndes me fitore. Fitore gjithë. Kënd ku transmetoj mediat tona, atmosferën e ndeshjes. Çfarë mendoni për këtë atmosferë sonde? Like të gjithë transmetimit të drejt për drejt.
atmosfere, çfarë energjie. Kjo është pra atmosfera këtu tek arena kombëtare. Si thoni pra, a nuk është gjëna që mos fitojmë me këtë atmosferë kaq të bukur këtu në brendësi të stadiumit? Është gjëna. Po i bëj dhe një short. Atmosfera e fitores po e shkruaje. Kuqezi. Është një short që do ta postoj me një herë ku thjesht atmosfera e fitores kuqezi. Ja ku e hedh, është një short që e bëra tani. Shohim se çfarë rezultate do të kemi sonte. Atmosfere quan ti këtë, po si ta quaj? Mua për vete më duket atmosferë fitoreje, aromë fitoreje. Klaus thot Letoninë e mundin thellë këta se janë trima. Me Serbinë aty kishit burrni Lanetër. Në një farë mënyrë e ka drejtë, Ka drejt Klaus. Në një farë mënyrë ka drejt. Po e bëj show komentin, sepse disa komente në mënyrë automatike bëhen hide nga chati, nga YouTube. Kështu që njërë pas here ndonjë koment ndoshta edhe nuk shfaqet, por pasi kontrollohet, e shohim që nuk ka ndonjë problematik dhe komentin e pranojmë një herë. Bëni pak like gjithë tek chati, tek video dhe na sillni ndonjë koment përshtypje apo opinion këtu në chat. Do bëjmë 2 gola në 20 minutët e para. Ashtu mendoj dhe unë. Mirëmbrëma Travel YouTubers Short, përshëndes edhe unë. Të përshëndes këtu nga Tirana në transmetim të drejt për drejt. Tre me 0 për Shqipërinë, thotë Rojdiu i cili sjell mendimin e tij për rezultatin që parashikon sonte këtu në Tiranë. 3 me 0 është rezultat që na favorizon shumë. Kjo është edhe turma këtu tek arena kombëtare, ku e shohin tifozërinë të grumbullohet dhe të përgatitet për të futur në brendësitë të stadiumit.
Këtë herë domosdoshmëri, jo domosdoshmëri, po këtë herë është jeta vdekje në thonjza, kuptohet, për fitore. Në të kundërt pastaj i bie që kot që kemi kombëtare. Mariani thot ndërkohë unë mendoj që 2 gola do të bëjë Lituania dhe 1 Shqipëria. Po jo, jo, mos e mendo fare këtë opsion. Gendi Oshavi thot një nga kombëtarët më të dobtur që ka pasur Shqipëria. Shikoni si u mbu stadiumi, si ishte, si u bë. Plot me tifoz. Ndërkohë po futem pak edhe tek formati vertikal për ata që na ndjekin nëpërmjet një smartphone-i. Po futem një pak sekonda në formatin vertikal. Elena! Elena, hajde këtu. Çfarë mendoni për këto pamje? Janë pamje që motivojnë të gjithë ekipin tonë kombëtar. Ekipi ynë duhet bëj patjetër atë fitoren e mbrëmjes së sotme. Albi. Mirë mbrëma. Sa e parashikoni rezultatin sonde? Sa e parashikoni rezultatin e ndeshjes së kombëtares tonë me Letoninë? Çfarë mendoni, 1-1 thot Alba. Mirë mbrëma Adela. Faleminderit. Bëni pak like në mënyrë që të kemi ndjekës të rinj këtu në chat, në transmetim të drejt për drejt. Supportoni live streamin duke klikuar në botonin like. Eko, vajzat na përshëndesin. Botoni like është shumë i rëndësishëm, kështu që mos hezitoni të klikoni në botonin like. Si është koha këtu, kristal. Është kohë e pastër fare. Edhe kur të pyetet për kohën në raport me rezultatin që do të kemi sonte, do të jetë një rezultat i mirë. Ashtu si është edhe koha. Mirë, pra shpresoj që të
kërkim supportin e ndjekësve duke klikuar butonin like ose subscribe për të mos humbur videot e tjera, videot e reja që ne shfaqim her pas here këtu në YouTube nëpërmjet kanalit tonë. Pamje shumë e bukur kjo stadiumit, pamje e bukur nga ky kënd që po ju shfaq tani. Support the stream. Thank you very much. Like, subscribe. We are here now from Tirana, live here in Tirana. This is Arena Kombëtare Stadium, Air Albania Stadium. Shoh që ka dhe shumë vajza që janë pjesë e tifozërisë dhe gjithmonë në të gjitha live streamet e fundit e kemi thënë këtë gjë që janë shumë prej grave dhe vajzave që janë pjesë e tifozërisë. Dhe kjo është diçka shumë pozitive. Jemi live tani në të dyja format, edhe në formatin horizontal dhe të vertikal. Ndërkohë po futem pak sekonda po dal nga ky transmetim dhe po futem në TikTok. Që ka grumullim shumë të madh të tifozërisë në këtë zonë këtu. Përshëndetje nga Dardania, përshëndes dhe unë, vlezër motra Dardan. Shumë shpreh e bukur kjo, vlezër dhe motra Dardan. Kështu do dua ta shpreh gjithmonë. Dëshiroj fitore për Kombëtaren, Kombëtarja Kuqezi. Dhe shpresoj që sonte do të kemi një fest të madhe pas ndeshjes. Do të jemi ku do t'ju shfaqim pamjet e drejta këtu nga rrugët e Tiranës. Pasi ndeshja të përfundojë, ndaj ju sugjeroj që të klikoni në butonin subscribe në mënyrë që mos humbisni publikimet tona. Nëse dëshironi, mund të na ndiqni në formatin horizontal, sepse këtu nga kjo linjë do të dalim tani. Na ndiqni në kanal, sepse jemi live.
që t'jeni pjesë e komenteve, duhet t'jeni subscribe. Kështu që klikoni butonin subscribe dhe do të keni mundësinë që të bëni komente këtu në chat. Kur fillon 20:45, pra i bie rreth 30 apo 40 minuta më vonë. Kështu që 20:45 fillon kjo super sfidë e kombëtares tonë. Shpresoj shumë që kemi rezultatin pozitiv. Kjo do të na favorizonte shumë. Duke qenë se kemi 2 pikë më pak se Serbia, një fitore e mbrëmjes së sotme, do të ishte shumë favorizuese sepse realisht varemi edhe tek ndeshja e Anglisë, nëse Anglia do të fitojë dhe e kemi dritën jeshile më pas për kualifikimin. Kështu që është diçka që edhe varet në dorën tonë, por varemi edhe nga fati. Si që thash, janë vajzat shumë pjesë e prezencës këtu në brendësi të stadiumit të arenës kombëtare. Shumë njerëz vinë dhe familjarisht, të organizuar si familje, dhe kjo është gjë më e mirë që bëhet. Thjesht nuk mendoj se do të ketë ndonjë problematik në brendësi të stadiumit, sepse kjo pastaj do të na penalizonte, duke qenë se UEFA, ju e keni vënë re që UEFA është shumë e rrep, kohët e fundit ka bërë shumë penalizime për sa i përket pjesës se si tifozët prezantohen në stadium ose nëse bëjnë kore raciste apo hedhin gjëra të ndaluar në brendësi të stadiumit. Atëherë vazhdojmë edhe ju pasqyrojmë në kohë reale atë se çfarë po ndodh këtu tek arena kombëtare.
Kjo është atmosfera këtu tek Air Albania Stadium. Pas pak minutash fillon edhe kjo super sfidë e ekipit ton kombëtar. Mediat janë të pranishme këtu tek pjesa jashtë stadiumit, duke bërë intervista, duke marrë intervista tifozëve të ndryshëm. Sonde kemi një atmosferë shumë pozitive këtu në stadium. Lëvizim një tjetër kënd të stadiumit. Të gjithë i drejtohen arenës kombëtare. Arenës së fitores. Ku ekipi ynë shpresoj që të arrijë e fitore sonte. Kjo është edhe hyrja për ata që vinë me ato mjete këtu në stadium, parkingu. Atëherë po dal nga ky transmetimi vertikal. Reconnecting
shohim këtë këndin tjetër se çfarë bëhet këtej. Do të jemi edhe kur të përfundojë ndeshja, ku do të shfaqim live festën e fitores. Mos harroni që do të jemi edhe në këtë moment. Ndaj klikoni butoni subscribe dhe tek shenja zilës që të merrni njoftim sapo unë të futem live në përfundim të ndeshjes. Okej? Atëherë shihemi pas pak. Noi facciamo 3, 2, fushë bande. Dini se u rikthyem tani, sepse patëm një moment shkëputje. Tani jemi në rregull. Pati një shkëputje të vogël të sinjalit. Dhe besoj se tani shihemi okay. Imagjinoni jemi edhe sa i bie më pak se 20 minuta, 15 minuta që të nisë sfida. Paktën pamjet janë shumë të qarta, po mundohemi që të përcjellim maksimumin e cilësisë. Sepse edhe rrjeti i internetit këtu është pak problem. Realisht është shumë sfidë edhe për ne që shfaqim transmetimet e drejtpërdrejta, sepse këtu nuk është se garantohet nga këto kompanitë celulare që ne kemi një qëndrueshmëri e sinjalit. A ka dalë informacioni, dikush më postoi informacionin këtu tek chati. Nëse kemi informacionin e ndeshjes sonte.
nëse ka dalë informacionit, ma postoj dikush këtu në chat. Nuk dini se është i saktë, ndërkohë që tradita thotë Strakosha, Balliu, Hysaj, Kumbulla, Mitaj, Aslani, Shehu, Laçi, Broja, Manaj dhe Hoxha. Ma konfirmoj dikush nëse është i saktë ky koment, sepse nuk është se jam i sigur 100%. Të shohim nëse do të kemi komentues të tjerë që do të na e shkruajnë këtu në chat për bërjen e informacionit. Strakosha, Balliu, Hysaj, Kumbulla, Mitaj, Aslani, Shehu, Laçi, Broja, Manaj dhe Hoxha. Atëherë tradita thotë sipas live score që thotë që është informacioni i konfirmuar ky. Okej, faleminderit shumë. Jemi një Shqipëri e madhe. Please Travel Channel.
لا كم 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 Fillon për 10 minuta. Ja, ja. Pa mirë, shumë e bukur kjo stadiumi, dhe? Faleminderit, faleminderit. Куда вы станешь? Kjo është edhe atmosfera para ndeshjes. Rreth 15 minuta që të filloj kjo sfidë e ekipit tonë kombëtar. Po janë dhe mjetet e policisë së shtetit që janë gati për çdo lloj problematike që mund të shfaqet këtu në stadium, por besoj se nuk do të jetë e nevojshme. Imagjinoni kur nuk pati probleme me ndeshjen me Serbinë, çfarë pritet të ndodhë sonte, ku mendoj se fitoria është 100% e garantuar sonte. Kjo është pjesa lindore e stadiumit. Ego I shohim tifozët që futen në brendësi të stadiumit sipas numrave në bilet, sipas ulëseve që kanë zgjedhur kur kanë bler biletën. Nëse janë në tribunë, nëse janë në pjesët anësore të stadiumit, apo afër portave.
Hello. I want to say thank you so much. Your video made me come to Tirana. I watched it every day for 1 month. And You know my channel? yes, I Albert watched. Videomaker. Yes, that's why I went. Oh, I looked at Yes, you. I asked I him am. the other day. We were at Saranda for a couple of days, and I'm like, where is Albert? He's live. He's doing live videos. Why can't I find him? It's your first time here in Albania? Yes, because of you. Yeah. So You watch my videos in a channel? lot. Yes, I subscribed as well. Po bisedoj me këta vizitorët që i takova këtu rastësisht dhe nëpërmjet videove tona që shfaqim këtu në YouTube, kanë ardhur këtu në Shqipëri. Shumë faleminderit. Thank you very much. You are from? From the United Kingdom. Yeah. Oh, United Look, Kingdom. you're even live. I was here, yes. You come back here, Yeah. you can see now. Just a moment. Yeah. Yeah. Okay, okay. Lovely. Do you like Albania? I love it. Everything, the guideline you gave, everything you gave has been good. Anything you don't like here? No, it's been good. I love it. I love it. Are you from Albania? Yeah. I am Oh from my Elbasan city. It's close to Tirana. Oh, Elbasan. we watched You know? your video every day for a month. And it's been super amazing. So we saw it and we're like, we've got to come to Albania. And Thank every you, day thank I go, Albert is making me want to come here. Can And we it's take a all- picture together? Yes, Yeah, sure. let's do a Sure. photo. Oh my God. All right. Okay. I'll just do a photo for you too. It's a fan of yours. Lovely that. Oh my days. Thank you very much. Thank you very No, much. no, I'll just do a video if you don't mind. Ah, Hi guys. Bye, I'm with hi. Albert. hello from Albania. And he's actually Albanian. I was wondering where he was from because he makes the best videos. Thank you very much. You're welcome. Bye. Mirë pra, atëre u takua me këto njerëz kaq të mirë që na ndiqnin kanalin prej kohësh. Ishin fansa shumë të mirë, nice fans. Thank you very much. Janë fansa që siç e ndoshta e dëgjuat dhe e kuptuat, i ndiqnin videot e mia prej kohësh, prej muajsh dhe fal videove që ne shfaqim këtu në YouTube, kishin ardhur e kishin vizituar Shqipërinë. A shikoni pra se çfarë ndodh kur ne transmetojmë video kaq të bukura këtu nga Shqipëria. Dhe jam pra këto ndjekës që nëpërmjet këtyre videove krijojnë idenë dhe vinë dhe vizitojnë Shqipërinë. Signal it's not very good here. Nuk është aq perfekt sinjali këtu, por spostohemi në një zonë tjetër të stadiumit. Ajo që më habit disi ose më bën të çuditëm disi janë të huajt që shpeshherë janë më aktiv dhe vinë duke na përshëndetur ose duke na falenderuar pse jo për videot apo pamjet që ne shfaqim nga Shqipëria. Dhe shqiptarët janë disi
të tërhequr te ky aspekt, te kjo lloj gjeje. Është mirë kur e përshëndesim njëri tjetrin, është mirë kur flasim mirë për njëri tjetrin. Unë e vlerësoj shumë këtë lloj gjeje, sinqerisht ndihem shumë mirë. Kur fansa, djegës na përshëndesin dhe bën pjesë e videove duke u vetë afruar këtu dhe duke u bërë pjesë e transmetimeve tona. 203. Kështu që është gjë e mirë. Tani i bie rreth fiks 10 minuta që të filloj sfida. 10 minuta. Janë këto 10 minuta që shënojnë fillimin e kësaj sfide. Sa pa me bukur e stadiumit kjo. Në thanë që jemi nga Anglia, por theksi ishte disi Amerikan. Mua kështu mu duk paktën. Disi ishin fansa shumë të mirë që erdhën dhe më përshëndetën. Mos harroni që do t'jemi edhe në fund kur të përfundoj kjo sfidë. Kështu që bëni subscribe. Është shumë e rëndësishme që të jeni pjesë e kanalit, sepse do të merrni njoftim sapo ne futemi në transmetimet e drejta. Është shumë e lehtë. Tek butoni subscribe, mund të bëni subscribe këtu. Dhe tek kjo shenja e zilës, klikoni tek kjo all. Në këtë mënyrë ju do të merrni njoftim sapo ne futemi në transmetimet e drejta ose do të jeni pjesë e chatit.
Farve dy skepse. Mirë pra miqtë e mi, atëherë po vazhdojmë dhe po transmetojmë direkt këtu nga Tirana, ku për 4 minuta fillon dhe sfida. 4 minuta edhe besoj se do të shënojmë që në minutat e para. Kështu që do të jemi edhe pas ndeshjes, duke parë atmosferën këtu në rrugët e Tiranës. Mos u largoni nga ky kanal ose rilidhuni pasi të përfundojë ndeshja, sepse do të shfaqim atmosferën e fitores. Përshëndetje, Miradije Krasniqit, përshëndes. Ata që nuk e kuptojnë, kjo është një video thjesht për pjesën e atmosferës para ndeshjes dhe pas ndeshjes. Ndeshja transmetohet në TV Klan ose në platformën digital. Kështu që nuk është se ne shfaqim atë. Keni parasysh që janë rregullat e copyright që i ka të drejtat e tilla, i ka TV Klan dhe digital. Sa po e thash pra, ne shfaqim atmosferën para ndeshjes dhe pas ndeshjes. Faleminderit shumë për konceptin. E vlerësoj shumë edhe unë komentin apo pyetjen që u bëni në lidhje me ndeshjen. Është krejt e logjikshme kjo gjë, por siç e thash, të drejtat e transmetimit i ka dikush tjetër. Hello from Deutschland. Me mbrëma Luana. Fillon për 2 minuta. 20:45 për 1 minutë i bie tani, sepse vajti 20:44. Për 1 minutë fillon dhe kjo sfidë. Kështu që do të shihim bashkë pasi ndeshja të përfundojë, ku do të shfaqim atmosferën e fitores në rrugët e Tiranës. Mos harroni të bëni subscribe që të mos humbisni publikimet apo postimet që ne shfaqim këtu në YouTube nëpërmjet kanalit tonë. Me se duket ka dhe tifozë janë konfuz për biletën se ku e kanë hyrjen, ku është B, ku është C, apo D-ja. Red Light do futesh live, është problemi që nuk kemi bilet.
Kjo është pjesa jashtme e stadiumit. Atëherë shkojmë të pozicionohemi në një kënd më të mirë, sepse dua që... O, Albi, të përshëndes, Albi. Të kam përshëndetur shumë herë, por kjo është përshëndetja e fundit. Kam shumë respekt për kolegun tim, Albin, Albo Original. Jemi thjesht dy kolegë të mirë që shfaqim video nga Shqipëria. Like, subscribe. A do të shkojmë 100K shumë shpejt. Shumë faleminderit, Albi. Nuk ka gjë që nuk arrihet. Kjo është pjesa e jashtme ku her pas here stadiumi ndryshon ngjyrat, her pas here kalon dhe tek ngjyra blu, ngjyra lejla. Por mua më pëlqen shumë kjo pjesa kuqezi, ku kemi kombinimet e këtyre shiriteve me ngjyrat kuqezi. Dhe kjo është pamja më e bukur e stadiumit. Si mendoni? Shohim edhe pjesën ballore. Screen outside, people could watch it outside. Shkojmë tek pjesa e këndit tjetër. Ku doja të kaloja tek pjesa futëm pak tutje të rrugica. Se do kaloj tutje, ande? Ku do ikesh? Në bulevard, po doja të kaloja tek pjesa, sepse është kjo pjesa ballore që doja ta shfaqja pak. Do ta shfaqem mos lejo. Do kuptoj. Çfarë ka kjo pjesa këti? Është të bllokuar. Janë këto zyrtarët? Përdoret për Vetëm hyrje për të hotelit. Mirë, pra atëherë mundohë ju të shfaqja atmosferën para ndeshjes, këtu tek Air Albania Stadium, si që edhe përshini edhe forcat e policisë po largohen nga zona ku ishin pozicionuar, si që ishte edhe kontrolli fizik dhe me sa duket përfundoi edhe kjo pjesë e kontrollit fizik. Ndërkohë do t'ju ftoj që të qëndrojmë bashkë edhe për pak minuta edhe ta komentojmë nëse kemi ndonjë gol apo diçka të tillë, dikush më shkruaj këtu në chat, sepse edhe unë vetë nuk po e ndjek dot ndeshin. Kështu që për çdo gjë më shkruani këtu në chat. Nëse kam përshtypjen që ekipi ynë e shënoi një gol. Si thoni?
Ra qetësia. Po pra, u futën shumë tifozë u futën në stadium dhe Si kalove, mirë? hello, përshëndetje. Kështu që besoj se shumë shpejt do të kemi dhe golat. Ra qetësia. Qetësia thellë kjo. Por shpresoj që të kemi golin, ai na duhet. Albin na njofto këtu nëse ka ndonjë penalti, ndonjë gol, ndonjë gjë. Është shumë e rëndësishme që të shënojmë që në fillim.